Një ngjarje tronditëse ka ndodhur sot në Kosovë, pasi një bombël gazi ka shpërthyer në një restorant në komunën Ferizaj. Këto janë pamjet nga vendngjarja, ku duket qartë dëmi I madh që ka shkaktuar incidenti edhe në godinat e tjera përreth. Fatmirësisht, deri më tani nuk janë raportuar viktima, ndërsa numri të plagosurve I ka kaluar 40. 18 prej tyre janë në gjendje më të rëndë dhe po trajtohen në Qëndrën Spitalore Universitare. Deri më tani 14 pacientë. Gjendja momentale ty në mund të themi se stabile edhe pse është mesatërisht e rëndë. Pe gjitha rasteve dhe tash 5 trajtuar në salën operative, pritet edhe 4 tjetë. Një dhe shkën salë të ortopedisë, ka një lëndim kombës, zot lëndimit, të tjere trajtimet më shtetë dhe të planun repartë. Ministri Shëndetësisë, Armend Zemaj, u shprehi lehtësuar që nuk u regjistruan viktima. Fati mirë është që të gjithë janë në jetë, janë duke marë trajtimin e duhur shëndetësor me gjitha kapacitetet dhe mundësit që I ka emergjenca në Prishtinë, por edhe profile tjera të cilët janë angazhuar në trajtimin e tyre për shkak të djegjeve të mëdha të cilat ata kanë pësuar. Sipas dëshmitarve, shpërthimi ishte I frikshëm dhe tejmase tronditës. Me dyrë me këtë janë krejt, të më I ka eksplodu, I ka gjuhë shumë larkë. Krejt 10 kate që I ka dritarët e shkallëve, të gjithë janë të eksplodu, me këtë janë fiju në fije, kallët poshën, shemurët, është një papërgjësi e madhe, edhe të aty në qëndërthën, edhe aty në që janë të mirë mbajtë, dhe kur farë përgjësi e nuk është ndaj, banorëve që banojnë këto. Autoritetet kanë nisur hetimet, ndërsa ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes.